1.8 milion turistë të huaj kanë vizituar Shqipërinë vetëm përgjatë muajit korrik, duke shënuar kështu edhe fluksin më të lartë të shtetasve të huaj që kanë hyrë në territorin shqiptar. Në shifrat e bëra publike nga Instat vihet re një rritje me 26% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Edhe këtë verë Kosova mban vendin e parë me afro 847.000 turistë, të cilët kanë zgjedhur bregdetin shqiptar për të pushuar, për të ndjekur më pas nga Italia, e cila rezulton me 120.000 hyrje në total. Një numër të lartë të turistëve ka patur dhe nga vende si Spanja, Ukraina apo Bosnjë-Hercegovina, ndërsa Serbia dhe Çekia kanë raportuar një rritje me deri 90% të turistëve. Shifrat kanë folur pozitivisht edhe për turistët që vinë nga Turqia dhe Malizi, ndërkohë që një numër i ulët raportohet nga Maqedonia e Veriut, një rritje me vetëm 6.5%. Këtë sezon veror nuk mbeten pas dhe Gjermania apo Greqia, të cilët regjistrojnë dhe një numër të lartë të imigrantëve shqiptar që jetojnë dhe punojnë në këto vende. Sipas Instat, në Korrik ka patur një rritje të hyrjeve në territorin shqiptar me 60%. Nëse do të flasim për gjatë vitit 2023, në periudhën janar-korrik në Shqipëri kanë hyrë 8.88 milion qytetar, nga të cilët 5.7 milion janë turistë të huaj.